Zile po e pret, po zëri saj në gjanë me zëri. E gjeta për zotin. E gjeta. Kujt ja shes është çështja këtë teksti që sa po merr të shtit mendje. Përshëndetje. Dalë me tesh fryzën. Përshëndetje. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje revista Bordeaux. Shumë kënaqësi që të bëjmë pjesë do ta quaja podcast, kam qejf ta quaj podcast, se ka fiks për mazët e një interviste podcast. Unë jam Eliosi, ëndra e çdo vjere. Jej. Jo, vazhdo, se për moderator ndruam rolet. Jo, po ti si të ke shef, unë gjahe kam bërë këtë gjë. Në fakt, e kam thënë tek një miku im para disa kohësh. Më në fund erdhi dita që të më intervistojnë se ngela duke intervistuar të tjerët. Jo, realisht për te shakave, shumë kënaqësi. Po dhe sot do të intervistojmë ne në lidhje me të tjerët. Me kënaqësinë më të madhe. Jam shumë i lumtur në fakt që jam pjesë e gjithë kësaj kështjelle, do ta quaja, kështjelle të bukurës, kështjelle të showbizit, edhe ju përgëzoj të gjithëve për punën e mirë. Jo se jam këtu, por mendoj që Bordoja me vite ka frymëzuar personazhe, njerëz, lexues drejt cilësisë, drejt showbizit mirë. E bëra qokën, Ai filloi me pyetjet tash. Elios, të gjejmë sot në orën 9 të darkës këtu në studion e xhirimit. Arritet të mbyllësh të gjitha angazhimet pikërisht tani? Të them që kam marrë leje. Se bëj shaka. Në fakt jo, sepse jetën e kam edukuar, nëse mund të them kështu, që të kem sa më shumë impenjime gjatë ditës. Pra ne do mbarojmë këtu dhe me shumë mundësi mbrëmja deri në orët e para të mëngjesit do më gjej në studio. Si është dita jote nga mëngjesi deri në darkë? Çfarë angazhimesh ke? Po, nis mëngjesin me një tost me avokado diku në Monte Carlo. Sigur t'ishte kështu. Në fakt zgjohem në mëngjes. Duhet të jem njëri mëngjesi, nuk kam çfarë bëj sepse kam impenjimet e tilla. Shkoj në punë ku tashmë unë punoj për një nga gjigantët e televizionit, Artit Gjebren, që është dhe një nga autorëfyesit e mi më të mëdhenj në karrierë, nëse mund ta quaj kështu. Aty harxoj pjesë më të madhe të ditës ku më duhet të krijoj. Kam një punë krijuese të cilën e dua shumë. Mandej sigurisht që një orë apo dy duhet ta gjej për të do të medituar me veten, se si të largohem një orë më parë, kur shkon ora 6 ose 7. Pastaj jam në studio. Ky është realiteti im së fundi. Pra, puna kryesore imja, që është gazetaria dhe po themi krijimi i kontentit apo shkrimit mediatik, mandej studio ku në një farë mënyrë gjej oazin e paqes. Let Top Albanian për klanin, për një rrogë më të mirë? Shiko, shkëputja ime nga një media apo një ëndër si Top Albania Radio ka ardhur gradualisht. Mendoj që një farë cikli ishte përmbushur dhe ne njerëzit jemi qenie të cilat duam të evolojmë në të tjera faza, në të tjera stade. Radio patjetër që është ëndra ime, është një nga gjërat që unë kam dashur të bëj gjithmonë që fëmijë, por në këtë rast mendoj që kam nevojë të shënoj një kapitull tjetër në jetën time. Nuk është çështje rroge, nuk është çështje, po themi, hatërmbetje apo ndasie personale, është çështje sfide. Marrëdhënie më të mira me kolegët i ke pasur në Top apo tani në Klan? Të gjok tuti që po më bën këtë pyetje. Në fakt, në Top Radio, Top Media, quheni si të doni, përgjithsisht kolegët janë moshatar të mit. Dhe patjetër që ne e kemi nisur të rrugë bashk, e kemi ndarë atë ndër bashk, dhe në një farë mënyrë jemi bërë bashkëudhëtar të njëri tjetrit.
Patjetër që marrëdhënie më të ngushta i kam me kolegët nga Top Media, sepse kemi krijuar shoqëri. Këtu do të ndaj një person shumë veçantë, nuk paraflas për të publikisës në karën e rasti, por sot do bëj një falënderim shumë të madh për një nga bashkëudhëtarët e mia më të rëndësishme në jetë, shoqja time të ngushtë Albanën, që është njëkohësisht dhe kolegja ime. Ne të dy kemi nisur një kapitull të ri, po themi, në zhvillimin tonë mediatik. Aty pranë jemi. Kështu që marrëdhëniet patjetër rrënjët janë me kolegët e Top Medias, ndërsa sa i përket kolegëve të rinj që unë kam gjetur në këtë familjen e madhe, që është familja tjetër, kam shumë respekt, po jam më i vogël i shtëpisë, kështu që kam akoma për të mësuar. Tek Top Albania, shefi yt ishte Ledion Liço, ndërsa tani Ardit Gjebrea. Na bëj një përshkrim për të dy. Ua, më erdhën në mendje ato koha Facebookut, të bëhë, 2 pika, je shumë vajzë ose shumë mirë, po s'njaf. Ledioni, në fakt, ka një tjetër qasje, Arditi ka një tjetër qasje. Pra janë dy botë të ndryshme, nëse mund të quaj kështu. Ledioni ka një vizion pak më amerikan në perceptimin e medias, në perceptimin e të bukurës, ndërsa Arditi është një figurë që unë realisht e quaj shumë pranë vetes për arsye se jam mëkuar me artin e tij që fëmijë. Kush nuk e di, unë koleksionoj albume shqiptare dhe në shtëpinë time 3 albumet e Arditit janë ca thesare që unë i ruaj shumë fort. Pra në këtë rast e ndjej veten shumë pranë vizionit, po themi, apo nëse mund të them konceptit që ai ka për median dhe të bukurën. Kështu që është një raport ndryshe me Ledionin, që është një raport pak më profesional, ai sigurisht më ka dhënë ëndrrën që unë doja të prekja pra radion, ndërsa me Arditin e ndjej pak më pranë zemrës. Një leksion që ke marrë nga Ledioni. Oh, sa shumë ka. Po një që mund të ndaj është jesh vetvetja në të mirat dhe në të këqijat e tua. Një leksion që po mëson nga Arditi. Puna dhe besimi. Si ka qenë eksperienca jote me Dalina Buzin gjatë serialit Snob? Impenjative! Dalina po ashtu është një person tjetër që unë kam pasur nderin të punoj. Po flasim për këtu e vite më përpara, periudhën e pandemisë, ku të gjithë kishin pikpyetje për jetën. Ne kemi qenë një grup të çmendur që xhironim një serial që mendoj ka bërë një farë revolucioni në botën e kinematografisë shqiptare sa i përket serialeve. Të punosh me Dalinën duhet të kesh 48 orë brenda 24 orëshit. Është një gaforre e çmendur krijuese, dhe kemi çik të përbashkët dhe më pëlqen reptësia, nëse mund të quaj kështu, apo po themi kërkesat e çuditshme që ajo mund të ketë, sepse ato të hapin derën për më vonë. Unë them gjithmonë që në moshën 18-19 vjeç është mirë që të kesh një person mbi kokë si Dalina Buzi, sepse nëpërmjet saj ti kupton se si është bota e artit, e të bukurës së showbizit. Po e bukur mi? Të pëlqen më shumë kur të quajnë folës në radio, aktor apo tekst shkrues? Shiko, unë në fakt edhe pse merrem me gazetari, nuk e konsideroj veten një gazetar mirëfilli, për arsye se përgjithsisht kam bërë moderimin e emisioneve, apo kam moderuar biseda me personazhe, siç ju në këtë rast po bëni me mua. Por mendoj që më ka çik më shumë lezet kur më thonë tek shkrues. Sa i përket teksteve, ke pushtuar këngën Magjike. Si u ndjeve që aq shumë artistë të besuan ty tekstin e këngës së tyre? Unë jam shumë falënderues për çdo që tenton të rrezikoj me mua në këtë treg ku përgjithsisht jemi shumë pranë komercializmit. Ti sot nuk e ke garancinë nëse bën një këngë apo nëse bën një tekst që ka poezi brenda, ti sot nuk e ke garancinë se si do të shkojë një material në momentin që ti ta trajton tema sociale, flet për dashurinë në mënyrën se si dikur flitej, thënë ndryshe nuk kemi tekste të dua më le po ku je pse s'më ke, por në një formë pak më poetike. Po jam shumë i lumtur mbi të gjitha që jam një krijues i ri që është promovuar në këtë festival dedikuar të rinjve që në Gjenezën. Cili është teksti i një këngë që ka kushtuar më shumë? Do ma përzi një pyetje se nuk të dëgjova, sorry.
Sa lek? Cili është teksti një këngë që ka kushtuar më shumë? Të gjithë i kam thënë mes. Po më pak me liri? Kur je në fillimet e tua, ose mira është që kur je një krijues, të kemi edhe pak anë njerëzore. Përgjithsisht për artistët e rinj, duke qenë se jam dhe vetë një i tillë, unë nuk mund të kem të njëjtat çmime apo nuk mund të kem të njëjtat parime si me një artist big, sepse jo të gjithë kanë mundësi ekonomike, por të gjithë kanë ëndra të mëdha. Kështu që përgjithsisht krijimet që mund të jenë për artistë të rinj, unë bëj lëshime sepse jam vetë një krijues i ri që kam ëndra dhe patjetër nëse ne nuk mbështesim njëri tjetrin, kush do ta bëj? Po ta them titullin, një këngë të cilën unë kam bërë pa para, kam llastuar nga Ingrid. Më thua do tekstin më skandaloz që ke dëgjuar këto ditë. Po shiko, kjo është çështje subjektive. Unë nuk mund të gjykoj askënd për krijimet e veta, sepse unë kam një tjetër shije, ti mund të kesh një tjetër shije. Ty mbase s'pëlqejnë fare këngët e mia për shembull, ose mbase nuk të pëlqejnë fare këngët festivalore. Por nuk jam shumë i orientuar te këto këngët apo tekstet që janë me reptur. Janë shumë në trend së fundi, po si kuptoj, tash ç'të bëj? Nuk më pëlqejnë këto tekstet që bëjnë flex, pra që mburren, kam makinat, kam pijet, kam femnat, kam dostat. Nuk janë unë fare, kështu që. Për cilin këngëtar ke bërë tekstin tënd të parë? Sa bukur. Tani, varet si do ta ndajmë, sepse kam qejf t'i quaj këngëtar të kategorisë big dhe këngëtar të kategorisë new. Sa i përket këngëtarëve të kategorisë new, teksti im i parë në rend kronologjik është Ajër nga Gent Hoxha, pjesëmarrëse në festivalin e 61, ku jam shumë i lumtur që e kam punuar këtë tekst me një prej kompozitorëve të rinj po ashtu që po lakohet së fundi, që ka qenë pjesëmarrës në Këngën Magjike. Ajër është një tekst cilin e dua fort sepse flet për shpresën, flet për ajrin, pra jo për ajrin si nevojë në frymarrje apo si nevojë po themi biologjike, po për ajrin që jep dashuria dhe po themi ajrin e vetes. Ndërsa sa i përket këngëtarëve big, teksti i parë që unë kam punuar është Pianecja jote nga Irma Libohova, që për mua është një nga tekstet më të bukura që kam bërë. Cili ka qenë më korrekti? Irma Libohova, Angela Peristeri, Gjej Sara dhe Blerina Braka. Cili të ka vonuar pagesën? Asnjë. Do doja shumë të t'jepja një përgjigje, por realisht asnjë. Ndonjëherë e mira është ta luash personazhin e të bërë sikur, por jo. Të gjithë këngëtarët që kam punuar janë shumë korrekt dhe në fakt kam kuptuar që përgjithsisht këngëtarët e gjeneratës së mesme dhe këngëtarët e gjeneratës së re janë shumë korrekt. Me kë këngëtar do të doje të kishe një bashkëpunim? Aurela Gaçe, Jehona Sopi, Piro Çako, Armendre Xhepagiçi, Adelina Ismaili. Kujt nuk do doje t'i bëje kur një këngë? Kur më stoj kur zemra më beso. Nuk di. Nuk di të them, kështu që do t'a lë me reticencë. Me ka artist nuk flet? Jo, nuk kam konflikte me artist. Përgjithsisht kam tendencën që këngëtarët i bëj miq, artistët i bëj miq, bashkëpunëtorët i bëj miq, kështu që nuk pa domendja që jam nga ata njerëzit të cilët krijojnë konflikte, se jam gafore në horoskop dhe dua shumë energji familjare. Rozana Radi dhe Olti Curri janë dy tekst shkrues që po ashtu kanë bërë hite. Ti personalisht, cilin prej tyre pëlqen më shumë? Artistikisht, anoj më shumë nga tekstet e Rozana Radit, për arsye se Rozi ka pak më të rënda tekstet. Olti është një brillant i teksteve shqiptare, por më duket pak më romantik se sa Rozi. Rozi është pak më dramatike. Ndonë se, nga këta të dy, unë në vend të parë vë një tjetër tekst shkruese, që është dhe muza ime Aida Baraku. Ke ndjekur Big Brother? Po mi, si jo. Bën tifo për dikë? Rozana Radi. Nëse do futeshe tani në Big Brother, sherrin e parë me kë do e bëja? Rozana Radi. Për çfarë do ziheshit? Për protagonizmin. Elios u bëre shumë viral nga një imitim i Rini Qiriakos. Duam ta mbyllim dhe ne me një përshëndetje për Bordon, me një imitim nga Irini.
Ua, qarë thua moju, kyqja, qarë mrekulli! Ju përshëndes të gjithëve, me zi pres të më virë radha dhe mua si Irini të bëj këtë intervistë mrekullueshme. Ju përshëndes të gjithëve, kameramanin, operatorët, shupat, ua, një mrekulli! Kaq, se më shbëri Irini si alter ego. Ndërkohë përpara se ta mbyllim, u kënaqa shumë, uroj vërtet që të gjithë ju që do ndiqni këtë mini intervistë të kaloni disa momente të këndshme, pse jo? Do doja të bëj përshëndetjen time të fundit, që le të visi mesazh, le të japim ne 2 mesazhe në fundit. Do lutesha që gjithë keni besim jo vetëm tek ëndrat tuaja, por tek shkëlqimi në syt tuaj. E këtë shkëlqimin ju ftoj ta ndani me të gjithë njerëzit që doni, le ta bëjmë çik këtë Tiranën tonë gri një vend pak me ngjyra, pak fare. Thank you.